Në fakt, ekipi italian duket se nuk e ka marrë seriozisht Shqipërinë, nuk është se ka një kafshat të lehtë, do jetë e vështirë dhe për ta, dhe kjo të bën mendosh që ata do të jenë të impenjuar 100% për këtë ndeshje. Nuk do të lëshojnë pe. Si shihet kjo përballje nga ana juaj? Natyrisht me dëshirën për të fituar etj., po nga pikpamja reale flas. Si e shihni? Do të jetë edhe ndeshja e tretë ndoshta e gjithë europianit, pra ka vëmendje shumë. Ka vëmendje shumë të madhe, por mos prisni në asnjë moment që të dëgjoni deklaratat e tipit në vlerësues, pra nga kundërshtarë, qoftë Italia, Spanja, Kroacia, por edhe ekipet si Anglia apo Franca. Mos prisni kurrë që të dëgjoni deklarata pra që më kuptojnë në vlerësim para një sfide të tillë. Edhe pjesa e Italisë është diçka krejt normale, presioni sigurisht edhe për ata shumë i lartë, gjithë janë qartë që Shqipëria nëse ka ardhur këtu deri në finalet e Euro 2024 nuk ka ardhur rastësisht, ne kemi parë se çfarë ka bërë, çfarë është gjendja të bëjë kjo skuadër në kualifikuese, kështu që realisht të jemi bindur që edhe në kampin italian e kanë vlerësuar maksimalisht. Sidomos edhe me zhvillimin e futbollit, me mënyrën si ka evoluar futbolli në ditët e fundit, ndeshjet e një turneu madhror, një europiane, një botërori, janë jashtëzakonisht delikate, janë jashtëzakonisht të vështira dhe janë ndeshje specifike ku dinamika, ritmi është i çmendur, mund ndryshojë në çdo moment, një minutë, një sekondë. E qartë. Një lojtar mund bëj diferencë. E qartë. Mirë, unë të falenderoj shumë, Fatjo, natyrisht që do të tentoj që të kemë mundësi të lidhem edhe të kemi ndoshta edhe ndonjë impresion nga futbolistët. Ata s'po flasin as me gratë e tyre dhe me familjet e tyre, jo më të flasin për ne online, kështu që e mirë kuptoj këtë. Por dua t'ju them juve ekipit edhe për jo vetëm nga Euronews Albania, por nga të gjithë tifozëria që ju na bëni krenar me çfarë do lloj rezultati që të vini nga Gjermania. Ne do të jemi lojtarë 12 me ju në fush, jo vetëm me Italinë, po me të gjitha ndeshjet. Faleminderit dhe t'jeni bindur që skuadra për te gjithave, që për te rezultatit, kemi bindjen që do të bëj paraqitje shumë mira dhe rëndësishme është pikërisht të bëjmë krenar gjithë, pra ekipi të bëj krenar gjithë tifozët, kështu që kjo është mbi gjitha, patjetër pastaj pjesa objektiva dhe diçka krejt normale dhe shpresoj të marrin. Do luftojmë për çdo pikë gjithsesi. E qartë, do jemi me ju mbrëmjenës shtunës atje ku do ndisheni me Italinë. Faleminderit edhe njëherë. Fatjon